Tani edhe hetimet për etapat e shkume, shmuj me i komentuje në pjesë e ligjit, po zakonisht duhet përreshe me pilohu në ndoni hetimi, ose ndoni vendim të caktumë, se ndryshe komentimi, për, ju e dini sa ishte në kontest Kosova me gjykatën e arbitrazhit, ka pas plot supozime se çka do të ndodhë. Edhe për fat pra rezultoi me fitore për Kosovën, është gabim tani nëse ka hetime, ti komentojmë tepër, është ma mirë me konsiderua ta punë të prokurisë dhe gjithësori. Kredibiliteti është çështje e diskutueshme gjithkohon. Tani, këta nuk janë të akuzumë për vefra në këtë qeveri. Kemi me gjithë është e vërtetë që qëndronë, pra nuk po bëhet fjalë që nikush sot në punë e ka këtë shpërdorë pozitën e ti, ose përgjësit e ti ligjore. Jam vepra nga e kaluara, ose hetime nga e kaluara, unë jam i hapur që ndohen hetimet, ndaj çdo kujt.